Ukraina dhe Rusia janë angazhuar për gjetjen e një rrugëzgjidhje mbi krizën në Ukrainë. Pas përfundimit të takimit në samitin që u mbajt të martën në Minsk, dy presidentët rival, ai i Ukrainës, Petro Poroshenko dhe ai i Rusisë, Vladimir Putin, nëpërmjet konferencave për shtyp dhan konkluzionet e këtij takimi. Presidenti i Ukrainës, Petro Poroshenko, bëri të ditur se do të përgatitet një udhër rrëfyes për të dhënë fund luftimeve ndërmjet trupave të Ukrainës dhe separatistëve prorus në lindje. Можу сказати, що логіка мирного плану. Mund të them se plani i paqes është mbështetur më në fund nga të gjithë krerët pa përjashtim. Ne insistuam që fillimisht duhet të arrihet një marrëveshje që të ofrojë paqe dhe siguri për qytetarët e Ukrainës. Qëllimi ynë kryesor është paqja. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin tha se Rusia do të mbështesë dialogun, por përfundimi i luftës është çështje e vetë Ukrainës. Ne folëm për nevojën për të ndalur dhunën sa më shpejt të jetë mundur, për një zgjidhje politike për të gjitha problemet në lindje të vendit. Rusia nga ana e saj do të bëjë gjithçka për të mbështetur këtë proces të paqes, nëse ky proces fillon. Falëndërmjetësimit të baroneshës Catherine Ashton, dy presidentët nuk kursyen buzëqeshjen dhe shtrëngimin e duarve me njëri tjetrin. My interest, as I believe yours is to try and support the people of Ukraine. Interesi im ashtu dhe juaj është të mbështesin popullsinë e Ukrainës, që të gjejnë paqe dhe siguri, të jenë gjendje të kënaqshme me integritetin territorial në të ardhmen. Si përfaqësuese e Bashkimit Evropian e dim shumë mirë se sa e rëndësishme është që të shihet mundësia për një dialog midis dy palëve, që të zgjidhin krizën dhe konfliktin midis dy vendeve.